Kapitulli, tragjedia e një zemre të tradhtuar. Jo çdo dashuri lind për të rrënjosur në dritë, disa mbin në terr. Tragjedia e përjetshme e dashurisë. Ajo që dikur ndriçonte si trëndafili më i bukur, Diana, e shenjtëruar nga drita dhe dhimbja, e mallkuar nga fati dhe ndjekësit e saj, mbeti një shënjestër për Makthin që e gëlltiti. Ai, mbreti i plagosur nga dëshirat e tij, pretendonte se e donte, por gjithçka nuk që veç se një dëshirë e sëmurë për shkëlqim dhe iluzione. Por pastaj rierdhi Camilla, Merimanga e shëmtuar që e thuri rrjetën e saj të fshehtë, duke mbështjellë çdo kujtim të bukur me helmin e saj timzar. E futi butësisht në rrjetën e saj, gjoja me dashuri, gjoja me shpresë, por e përpinte me etje të pangopshme. Dhe ai, mbreti i pamend, u dorëzua pa kushte, duke u zhytur në terrin e saj. Kështu e mbylli ai zemrën e tij. E vrau dashurinë. Dhe Diana mbeti një kujtim, një dritë që vetëm mëkatarët mund të ndiejë për të humbur. Një trishtim që mbetet gjithmonë në ajër, si një parfum i ftohtë që ngjall kujtime të dhimbshme. Sepse në fund është kaq e parashikueshme, edhe më të ndritshmit bien, edhe më të fortët thyen. Dhe përbindeshat gjithmonë bien në dashuri me përbindeshat. Dhe kështu vazhdon tragjedia, me Camillën që e glabëron dhe me Dianën që ngre zërin e saj të përhumbur nga rënojat. Thënie. Dashuria është një fije Merimange, e hollë, por e mjaftueshme për të lidhur edhe një mbret me ferrin e vet. Mbyllje kapitulli. Në këtë rrjet të pabes, mbreti humbi shpirtin e tij. Dhe në fund, vetëm hijet qeshin.